Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka bërë sot publike listën e kandidatëve për antar të kryesisë dhe drejtues të sekretariateve, e cila do t'i paraqitet për votim Këshillit Kombëtar që do të mblidhet nesër. Për 15 emra të cilët zgjidhen nga Këshilli për të qenë antar të kryesisë, Basha ka propozuar 50 kandidat. Bie në sy largimi nga posti i sekretarit të përgjithshëm i Arben Ristanit, post për të cilin nesër kandidojnë Gazmend Bardhi dhe Dorian Teliti. Eno Bozdolë postin e sekretarit organizativ dhe për të janë në garë Sahid Dolapi dhe Lulzi Momuri. Po ashtu bie në sy edhe rikthimi i Bujar Nishanit, të cilin Basha e ka propozuar për të qenë në postin e kryetarit të Këshillit Kombëtar. Përsa u përket nën kryetarëve të partisë, nuk kanë ndryshime. Emrat që do t'i paraqiten për votë besim Këshillit Kombëtar janë Edi Paloka dhe Edmond Spaho. Po nesër, Partia Demokratike do të vendose edhe për aksionin opozitar. Pika e dytë e rendit ditës ka të bëjë me diskutimin për gjendjen politike në vend dhe marrjen e vendimeve politike nga organi më i lartë vendimarrës, Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike.